Përshëndetje fansave të këtij programi. Historia e radhës na vjen nga Japonia e largët. Është një djalë që studion në kryeqytetin japonez, Tokyo. Letra e tij fillon kështu. Përshëndetje administrator të këtij programi. Dëshiroj që nga lindja e largët të ju dërgoj një rastin tim e që do ju tregoj në detale. Jam një student i apasionuar mbas shkencave kompjuterike dhe kë pasion me dërgoj në Japoni, me sak në Tokyo, në kryqytetin japones. Jam student i vitit të tretë dhe mund të them se jam përshtat shumë vendit ku po studioj. Kam njoftu shumë shok nga vendi, më së shumti se në fakultetin ku jam pak. Ka student të huaj, kryesisht me respektojnë dhe deri më tani s'kam pësuar asnjë shqesim. Nuk është shtrejt se ka shumë lëshime për në studentët që vim nga vendet e varfra, si që është vendi ynë. Ishtë e përbalushme, kam ba një shoqëni shumë të gjerë, sa që kur filloj biseden me ato japonishën e shtrembër që akoma s'po e përvesoj si duhet të gjithë që eshin, po jo për të keq, po bëjnë humor më shumë, e që është edhe ato pëlqejnë bile disa herë e shtrembrojnë vetë që ti disponoj. Shumë herë kam pas rasin të shkoj në familjet e tyre, basi kam ken iftuar nga shokët. Me pëlqen tradita atyre dhe disiplina familjare sidomos. Paka shumë ngjajnë me familjarët tanë. Jam shumë i pëlqyer nga ana e femrave, se dalloj që kanë dëshirë të jenë në shoqërinë time. Por ç'është më e rëndësishmja, nuk kam pasur rastin që ndonjëherë kur jam në shoqëri si të djemve, ashtu edhe të vajzave, që unë të baj pagesin e ndonjë qaj apo lëngjeve. Jo, ti zdo paguash të ne, deri sa të diplomosh e atëherë do festojmë të gjithë së bashku. Dhe përgatitu për atë ditë, më thonin, se do kesh shpenzime të forta, do të jetë një familje e madhe që do ta festojmë. Me gjithë të se blia edhe unë ushqime e pije kur me vini në vizit, me gjithë se se cili e bintin nga ndonjë dhurat për mua. Kam fillu të përshtatem, shumë, sa që edhe po të jetoj në Japoni, s'do të kisha kundërshtime. Por më së shumti do me pungoj familja, sidomos mami e babi që janë në mosh e s'do ta përballonin udhtimin e largët gjatë kohës që po qëndroj në Japoni. Kam nisë një njohje me një vajzë të vendit e cila me pëlqen shumë, si dhe unë asaj. Ka shprehur dëshiren që të vizitoj familjen e saj, e on me gjithë dëshirë e pranova. Vajta në atë familje, e cila ishte e njoftuar nga vajza për njohjen tonë, dhe me bën një respekt sa që me thristin djali ynë. Me kalimin e ditve, on bëja vizita më shpesh dhe ato ishin gjithnjë e më të lumtur për vizita si dhe për njohjen që kishin me mua. Vetëm na këshillonin tërkohën që merrni punët nga dalë, mos bini në shoqëri të keqe, besoni njëri tjetri, se besimi është thelbi e një lidhje të përjetshme. Kisha dëshirë të ndëgjoja nga prindit e vajzës të cilët më tregonin për traditat dhe zakonet e tyre, sidomos të atyre që vinin nga
rrethet e një ndërto ishte edhe babai i kësaj vajze. Me thoshte që kupton pak a shumë rinin e kësaj kohë, por jo të gjithë. Nuk pajtohem, thoshte që vajzat të tregoj në familje kur të jetë te përvonë, por me pëlqen që rinia të jenë të gëzuar e pa shqesime. Dal nga dal, arriti edhe koha e pushimeve dhe unë duhej të bëja udhëtimin për në vendlindje dhe duhej që ta ftoja atë vajzën të vinë këtë verë tek ne. Por vajza tha që duhet pyetur prindin për atë udhëtim. Nëse marr betimin e tyre do vej. E bëm së bashku dhe ju lutem të na lejonin, por babai i vajzës duke më kërkuar falje me tha që tradita jon është që pa u konfirmu fejesa, vajza nuk mund të vizitoj prindet e djalit. Këtë tradit e kemi, brez pas brezi. Dhe dëshiroj ta zbatoj. Po jo them që mund ta bëjmë fejesen nëse ju doni. Jo tha, për të bërë fejesen duhet të jenë edhe prindet tuaj prezent. Zdia si t'ja bëja. Doja ta merja me vete, por ishte e pamundur udhëtimi i prindeve. Zdia si do zgjidhnim këtë tradit që ato kishin. Një di shkova për vizit që t'ju mbushi mendjen, për dhenjen e pëlqimit, që vajza të vinte me mua, pasi prindit e mi nuk kishin mundësi të udhëtonin. Babai i vajzës u mendua gjatë dhe shihja që nuk ishte i lumtur për këtë fakt, por me thoshte që smundem të thej traditën time. Me gjithate, me tha që do pyes vlerësit e ti se ka zgjidhje kjo pëngesë që kishim. Pas dy ditve me mori vajza dhe me tha që babai me gjagjallar e kanë gjetur një zgjidhje dhe ishte shumë e lumtur nëse unë e pranoja. Duhej që unë të adaptohesha apo të më marrë një familje japoneze si e vladin e tyre e ato të jenë prind e mi për pak kohë. Mirë ju thash, pranoj dhe gjetë me dhe familjen dhe bë ajo ceremoni. O bë edhe fejesa dhe ne tani ishim të fejuar. O bë edhe udhëtimi për në vendlindjen dhe vajza sa nuk fluturon të nga gëzimi. Isha dhon i lumtur se kisha vendosë që atë vajzë ta merja për gjithmonë për gruan time. Me përshtatej, shumë, por duhet të të tregoj edhe një të vërtetë që akoma s'kemi ba punën bashkë dhe si pasaj duhet të uroja gjerë sa të jemi burë e grua, të vërtetë. Por nuk ishin të gjitha kështu, se kam pasur rastin me të tjera dhe nuk kanë pasur përsa i përke kësaj punën në një penges që mos ta bënin. Ju pëlqeja pranonin, por pa djenin e kësaj të fejuares. Prindit e mi e pëlqyen shumë dhe vajzës i pëlqej shumë vendi dhe tradita jonë që më thoshte. Pak a shumë kemi të njëjtin prind, që janë pak si tradicional, të rept. Dilni me këtë vajzën bremejo në koncerte, kino, restorane, dhe i pëlqente shumë liria që gëzonim dhe nuk ishte pasur rastin të takoj ndonjë rast që doja prishte dëshirin dhe pëlqimin e vendit tonë. Për mua edhe atë ishte një lidhje ideale që do të funksionoj të rjetën. Edhe pse njerëzit disave nuk e kishin me qef këtë gjestin ton me vazhduam, siç na e ndjente vetja,
e që ishim të lumtur vetë për vete. U kthyem përsëri në vendin e vajzës dhe ajo ju tregoi për vendin prindit e mi dhe shiheshin edhe ato që vajza tyre ishte shumë e lumtur. Kur e pan që vajza tyre ishte e lumtur dhe kishte vendos me jetu në vendin tim, ato na morën dhe na treguan se sa kishin pasori të ruajtur. Një pjesë të tyre ja dhan vajzës së tyre dhe i than që të kesh edhe ti pjesën tënde që të takon nga trashëgimia jonë. Ishin një shumë e mirë e të ardhave, sa për të ndërtuar një hotel të mesëm. Dhe ne, mbasi u kthyem të jetonim në vendin tim, realizum edhe projektin dhe ndërtuam një hotel mesatar dhe ja vura emrin Hoteli Japonia, për respektin që tregoi ai popull për mua. Kjo ishte e tërë historia ime. Ndërsa ju, ju faleminderit që jeni të përkushtuar ndaj programit ton dhe na ndiqni rregullisht. Edhe një herë, faleminderit.